Sada ću ti pokazati kako ćemo koristiti buduće vreme u albanskom jeziku. Na albanskom ova rečenica glasi: Tani do të tregoj se si do ta përdorim kohën e ardhshme në gjuhën shqipe. Šta primećujemo? Unë do të tregoj. Ne do të përdorim. Ove reči su važne za pravljanje futura. To je oblik budućeg vremena glagola biti. Naučit ćemo ga napamet jer će nam trebati. Unë do të. Ti do të. Ai, ajo do të. Ne do të. Ju do të. Ata, ato do të. Sada je pravljenje budućeg vremena lako. Samo menjamo glagol koji ide iza pomoćnog glagola Do të. Unë do të shkoj. Ti do të shkosh. Ne do të shkojmë. Ju do të mësoni.